Jemi nisur drejt qytetit të firit, prej 4 ditësh një bombe vërtet e ekologike ka kapluar këtë qytet. Landfill i firit, prej ditësh vazhdojnë të digjet, ndërsa kilometra largë duket të tymi i cili është përhapur gjithandej. Tek sa hymë drejt qytetit të firit, përbalemi me shtëllungat e tymit dhe ajrin e rënduar nga ndotja. Në vend grumbullimin e mbetjeve urbane në 6 hektar hapsirë, Të fshatit mbrostar. flakët janë shuar, por tymi toksik vion të shlirohet duke u përhapur vë qytet dhe zonët për refë. Për banurë që kanë shtëpit shumë pranë, situata është katastrofike të kësa zhyten përmestimi toksik për të shkuar në banesat e tyre. Ata janë të dyshuar fillimisht edhe si zjarë vënës. Po vdesim aty me njështë të sëmuar në shpi, Armando Subashi që si konë plenat nuk i konë jetë në njështë vetë aty të shpëtoj njerëzit. Na ashtu, ne na bjej na na nga na ashtu, ne u hen mua, u hen na na gazet, plerat. Unë u doja aty e pozicion me mm. ata aty, sa e bëj aty me policat në prezencë aty, ai puj katër policë dhe mua më provokonte, gjithë ashtu që ndezë unë zjarri, ora ra zjarri aty. Zjarri ka në orën 3 tek mua, kjo, zbiti kjo ktej, na, është, këtë të që zbriti që holli era këtej, ma tashina. Për shkak të banesës tuaj që është në afërsi, do të shkeni që dyshuar apo jo? Po, gjoja s'u isha unë i gjyshuarë. A, a keni menduar ndonjë një levizin nga banesa për të ditë dresa që të... Po të, vet, so... të vetë mbytëm, ja vetë tjithëm lumë. Pa ti e freskët pak të të rrimë qikë në ujë atje, po ati e s'di mas në të mbytëm me lugu ujnë. Qa Këta familje e në të afër e dinë shka në eqë këtu. <gles> unë jam 21 vjetu në këtë linjë, që kaloj për ditë, edhe të ishe bënja dhe i ditë parë do ishe më mirë. Kësë rrgullosh situata, edhe këta mos helmoshin, edhe kjo beri mi e mbyllë të shdo plak të këtyre qytetarve. Fjerit besit bej të dojroj 10 jetë dita me tym, mm -hmm. po shkëton një të familje që kam për dita ato thartike që vini, që unë kaloj këtu, dhja këta të ndi, në gjithmanë. Lagja më e prekur si pasoj e zjarit prej 4 ditësh në landfilin e fjerit është ajo e sheqit. Në gjithë këtë lagje, po thuaj se të gjitha banesat kam trokitur në dyrët e të gjithave, po thuaj se nuk ka banor, zgjedhin që paktën përgjatorve të ditës të largohen për të shmangur, pra uh, frymarjen edhe për të shmangur gjithë këtë tym i cili uh, po qarkullon në këtë zonë. Kemi në plan të pare dhe një uh, derë të një banese e cila është e kyqër, pra me dry, dhe duket që banorët janë larguar pra të pakten përkosisht, të pakten për gjatë orve uh, të ditës për të rikëthyrë ndoshta në dark, në munges të një alternative uh, tjetër. Që që dhe mund të shohim është një derë sërish e kyqur dhe banorët e saj janë zhvendosur pra, për të shmangur dhe për të ruajtur shëndetin e tyre për gjatë këtyre, uh, këtyre orve të vështira dhe këtyre orve kur vetëm pak metra më tutje, uh, bete mundur që të uh, fiket pra uh, zjarri, por që edhe në momentet që flasin vazhdojnë të lëshoj shtëllungat fuqishme të tymi. Pavarësisht ndotjes, shumë prej banorëve të lajgjës sheq, nuk kanë mundësi të zhvedosen dhe janë të detyruar të jetojnë mes ndotjes. Ledjo Plepi jeton bashkë me familje në një hapsir shumë të ngusht në fakt bashkë me uh, zjarin, ku prej disa ditës është bërë një katis, katastrofe madhe uh, pikërisht në, në, në fjerë. Ledjo, në fakt, unë kam ardhur të banesa juaj dhe shoqë realisht situata është as pak normale. Aroma e tymit është shumë e rëndë dhe, dhe në oborin ku ne po qëndrojmë. Si keni qëndruar këto ditë dit vështira? Me të keqë, ku do vemë, me të keqë. Ambient tymë nga të ranë, nuk hapdo dritare. Temperaturat janë të larta, dritare janë të terat në mbyllë, asfiksohesh fiksohesh brenda. Kjo fësa ty do vazhdojnë të hidhen pra plera, pra problemesh. Ju si po ja bëni, si po kaloni këto ditë? Ku po qëndroni bashkë me anëtarët e familjes? Po qëndroj këtu në shtëpi, ku do të Me të mm. keq, po më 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 keq se si kësaj radhe nuk ka pa më një herë. A ka patur herë tjetër rast të zjarreve që esh, kanë shpërthyer në këtë zonë? Është herë ditë dytë që. Në këtë niveli. Në këtë niveli. Mm. Jo është bomb, nuk ka ç'a bën perdia, vetëm shiu të bindën në moment se nuk ka shans që ta shuaj asgjë. Me ato mbeturina të biesh, mbeturinat nga Romsi, nga Asturgasi, nga Semani këtu mes fjerit, kjo është normale. Gjith çark, fjerit, gjith jan, bombesh, të gjithë qarkë në rrethit fjerit, gjithë me durinat, aty janë, bombësh, në shdo ka. Unë kam tjenë vetë tu, në orën 2 e gjithë kur zjarri, për zjarë fikësja maksimum i vënua 7-8 minuta, 10 minuta, ajo është përthejo. Ditës shohë sepse shohë që nuk ka njërës dhe vizë? Nuk ka lamajt e kemi heqë, kush ka ka lamajt vejli kemi heqë nga shpikë, ku dorinë? Por ditët e vështira për banorët nuk do të marrin fund shpejt, sepse ndotja e shkaktuar ka toksikuar tokën e tyre, ku ata mbjellin produktet bujësore dhe kullotin bagetin. Në zonë po punohet me mjetet të tonazhit të rënd për të përpunuar mbetjet në mënyrë që ato të shuhen, por tymi që shlirohet edhe për shumë ditë të tjera duke se do tjetë prezent, duke e këthyre fjeri në një zonë të emergjensës mjedisore. Prokuroria nga anatjetër ka njësë retimet për gjithë situatën e kryuar.